deputetët kandidatë socialistë me Dramën në krye kanë ardhur dhe ju kanë thënë se do të ulin taksat e importit të prodhimeve bujqësore, valla se me këtë karamele elektorale do të mund të gënjejnë votuesit në qytete, se valla çmimet e ushqimeve tyre do të ulen. Ky është një mashtrim i tërë, por njëkohësisht është një atentat që ngrihet kundër fermave tona të reja bujqësore. Është një ekspozim i pandershëm dhe i padrejtë për prodhimet bujqësore që realizojnë fermat tona.